Ambasadori Bashkimit Evropian është shfaqur me kritika të forta ndaj protestës të SH-s opozitës në seancën e parlamentit. Sipas tij, vendi është në momentin e hapjes të negociatave me Bashkimin Evropian, ndaj dhe palët duhet i kthehen dialogut. Në fakt, mesazhin e nisi me vlerësimin për punën e Komisionit të Integrimit. Ishte kënaqësi dje që mazhoranca dhe opozita uli në Komisionin përkatës në kuvend për qëndrimin dhe miratimin e qëndrimit negociues sa u përket negociatave me Bashkimin Evropian. Është për të ardhur keqi për një çështje tjetër, disa përfaqësues të opozitës më vonë përdorën mënyrat që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvend. Çfarë do lloj qëndrimi dhe ideje që mund të kemi nuk është kjo mënyra e dur për të shprehur mendimin. Në fjalën e tij, Silvio Gonzati nuk përmendi protestën e opozitës për arrestimin e deputetit Saliani, por shton se në demokraci ka pak nejsi, por ka forma të tjera të reagimit. Më duhet të them se në një demokraci funksionale si Shqipëria, pa kënaqësi nga më të ndryshmet, duhet të shprehen në mënyrën e dur dhe nuk duhet të përdoret dhunë apo të përdoren dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin, sepse deputetët duhet të kenë mundësinë që të përmbushin dhe të luajnë rolin e tyre në siguri të plot. Ulja e toneve sipas tij merr më shumë vlerë në prag të konferencës ndërqeveritare për negociatat në Bashkimin Evropian. Për arsye sepse është shumë e rëndësishme që parlamenti të luajë rolin e dur në mënyrë që Shqipëria të bëhet shtet anëtar. Në një demokraci funksionale parlamenti duhet të luajë rolin e tij. Në fund të fundit, kjo ka të bëjë me objektivin madhor të Shqipërisë për të bërë pjesë në Bashkimin Evropian, edhe këtë e mbështet shumica e shqiptarëve. Megjithatë, në fund të reagimit, apelin ja drejton të gjithë palëve. Thirrja që u bëi të gjithëve në këtë moment është që të kthehen dialogut, jo për të rënë dakord për gjithçka, por ama për të diskutuar dhe për të dialoguar në parlament dhe të shmangë sulmet personale dhe verbale. Ju lutem të gjithëve që të ulin për shkallëzimet e tensioneve. Reagimi Gonzatos vjen edhe pak ditë para zhvillimit të protestës së 7 tetorit, ku demokratët akuzojnë Partinë Socialiste se po përdor drejtësinë për të dënuar opozitën.